shtar të kabinetit të ri qeveritar, kush janë ata, do të kem në lidhje të drejt për drejt gazetarin Furkan Saliu. Furkan, përshëndetje. Përshëndetje. Tani përfundimisht, ca zëvendës kryeministra do të keni? Po, si pas asaj që po e shoh, do të jenë dy zëvendës kryeministra dhe një zëvendës kryeministri i parë. Po, është e komplikuar me lista shumë e gjatë. Disa zëvendës kryeministra, një të parë, një të dytë, një të tretë. E kanë ku kështu është pazari politik. Po jetë është se në këtë përbërje qeverisë, mbrëm u bënë emrat, u bënë të ditur edhe emrat e VMRO dhe PMNE-së dhe ka disa emra problematik, po sa qërështë si aj Ivan Sojilkovic, i cili dhe të zavënsoj Artan Grubin dhe dhe tjetë minister për mardhenje mes komuniteteve. Ky person është parë në të bimet Vladimir Putinit në Moskë, ku kanë qenë tëftuar edhe lider tjerë pro-rus këtu në Balkan. Problematik është edhe ministri për veqeverisje lokale, Zlatko Pirinski, i cili ishte i përfshirë një skandal të madhë me një fond ndërkombëtari, i cili duhet të finansoj një projekt të madhë në infrastrukturën lokale, gjithësisht në ujësielësin e Shkupit. Emra tjerë paka shumë janë të ditur, por ajo që mund të jetë problem pra i përbërje sëre, ka këtu emra që hapur kanë shprehur antishqiptarizmin e tyre, si që është ministri për sport. Kemi janë ministri për sport. Ristovski, mi cili bat men se si në një kampionat evropian në handball, bashkë me handballistë të tjerë, këndon të këngë anti-shqiptare. Tek partneri koalicion shqiptar veç më edim, i përmende, i zetë me gjithi dojtë zëmës këmisi i parë dhe Minister i Ekologjisë, Besar Durmishi, Arben Taravari, i cili do të lëshoj, edhe këtu është një detaj interesant. Ai nuk do të jetë më kryetari komunës Gostivarit, me gjitha të shumica planifikon që të propozojnë ndryshime në ligjin për vetë qeverisje lokale, i cili do mua mënsoj ushtruesve të detyres të mbajnë mandatin deri në zgjedhjet e ardhme. Pra, si që kemi thënë disa herë, në paraqitje tjera, kur i ke 2/3 në kuvend, mund të bësh çka të duash dhe ja që po bëhet. Ishte kusht për Vlenin, nëse dojnë të marrë Ministrinë e Shëndetësisë, pa tjetër duhet të jetë Arben Taravari minister. Mirë po, kynë i fundit nuk dëshiron të talen Gostivanën dhe të qojnë në zgjedhje dy herë brenda një viti. Kështu, shumica gjeti zgjidhje dhe do të ndryshojnë ligjë. Pra, Furkan, përfaqësuesi i serbëve, në Maqedoni të Veriut dhe përfajsuesi shqiptarve që përbën 30% të Maqedonisë të Veriut do të kenë të njëjtën pozitë të dy zëvendës kryeministra. Realisht ashtu është, por nëse keni parasysh se shqiptarë do të kenë administrinë në shëndësisë, ekonomisë, ekologjisë, nuk është që mund t'i krahasojmë ndarjet në përqindje. Jo, po i krahasojmë në nivelin e në funksionimit të shtetit, në një të jenë numri 2, barazim. Ashtu është, po... Pra dhe më të në qeverinë e Hristian Miskovskit, pro-rus, pro-serbë, të akuzuar për korupcion, gjithë shka që farë ishte betuar që s'do të ndodhte në qeverisjen e ti. E dini se një ndër premtimet ishte se do zvoglote në numri ministrave, gjën e parë që e bënë është që ishtunë edhe tre ministri tjera. Do ketë debat, po sa që ishtë për këtë evër, këtu në Maqedoninë e Veriut, nuk besoj që nuk i dihet, po nuk besoj që duhet të heshtë edhe faktorin ndërkombëtar, përveç se shihet në Moskë shpesh zotri Ivan Stojilkovic, ai hapur mohon edhe gjenocidin në Srebrenicë dhe këto janë gjëra që tani më nuk mund të bëhen për shkak se ka një rezolutë ndërkombëtare e cila e konfirmon këtë gjë, por siç thash, në këtë përbërje nuk besoj që ai është problemi i vetëm nëse flasim në aspektin e marrëdhënieve ndëretnike, duke pasur parasysh se këto ftyra janë të njohura për ne dhe besoj që në ditën e vazhdim do të dalin, do të publikohen edhe video se si për shembull Bërko Ristovski në një kampionat handball ku nuk ishte përfaqësues shqiptar, si ishte as Kosovas, Shqipëria, në basë një fitore, këndonin këngë që ofendonin shqiptarët dhe që nuk ishtë as pak lidhje me atë situatë. Si do të bashkëtojnë serbët, si do të bashkëtojnë shqiptarët në këtë qeveri? Ministrat shqiptarë?
Sinqerisht shpresoj që të mbushen më, ndoshta e dini se si është politika, ndoshta e kanë përdorur këtë retorikë vetëm për pojena politik, mirë po kanë marrë shumë numër. Realisht me këtë retorik kanë marrë 58 deputet dhe do të duhet që t'i japin diçka atyre votuesve që kanë besuar se nëpërmjet Vëmëroz bukfalisht do i shtypin shqiptarët. Ka debat këtu në Maqedoni dhe të gjitha mendimet shkojnë atë drejtim se kjo nuk ka qenë votë për Vëmëroz dhe Pomënin. As vot anti-LSDM, për ka qenë vot anti-shqiptare, për shak narrativit që u krijuan në Maqedoninë e Veriut se me shtetin po udhëheq BDI dhe Ali Ahmeti, si duket ai narrativ i ka konvenuar dhe BDI-s, po në këtë moment po kthehet si bumerang dhe tashmë në vend se një përbërje qeverisje në vend se të menoj për eurointegrimit dhe të mendoj për armërinë e shtetit, mendoj se do Maqedonia të bëhet arenë e betejës se kush është patrioti më i madh si në palën Maqedonase edhe në atë shqiptare. Ka pasur ndonjë reagim nga subjekte shqiptare, nga analistë, sa i përket propozimeve që kanë ardhur nga Hristian Miskovski për kabinetin e ri qeveritar? Po, ka pasur shumë reagime, po sa qërështë si që thash për përfaqësuesin serb në këtë përbërje, Ivan Stojiljković, është edhe një fakt i çuditshëm se ky zotëri që 30 vjet është prezent në skenën politike, sikur nuk ka çka jep tjetër se ka ndikuar lidhjet e mira me Vučićin që nuk i fshej as pak, por është edhe një gjë edhe më e çuditshme, edhe përfaqësuesi serb në LSDM, i cili ka qenë kryetari i komunës Qendër, publikisht ka deklaruar se e mohon gjenocidin në Srebrenicë, madje ka bërë dasmën e tij në Mitrovicë të Kosovës, edhe ai ka qenë i afërt me Vučićin. Pra, s'ka lidhje se a janë me LSDM apo me VMRO-n, lidhet me Beogradin janë të fort. Pra, si në Maltëzi, tashmë, Furkan, më falë, si në Maltëzi, ashtu edhe në Maqedoni të Veriut, Vučić do të ketë njerëzit e ti për të kontroluar qeverisjen. Dhe e keqe është që ka pasën e qeverisjen kaluar, po theme keqe, po shak bindjeve të ti, jo që kemi diçka kundër serve, por bindjeve e ti po shaktojnë probleme në Balkan, mirë, po do ketë reagime, besoj që do ketë debat të ashpër edhe në kuvend, pritë që nesër të dorëzohet propozimi i Miskovskit, nuk e di se e ka menduar se sa do i zgjatë kjo qeveri, por me këtë përbërje, besoj që nuk është, nuk mund të themi që prognozat janë të mira, po sa qërish duke e ditur se do të kemi gara etnike në zgjedhjet lokale. Falenderoj shumë, ditë të mbarë.